Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Greqia do të komunikoj masat e reja anti-Covid ditën e hënë, nga ku pritet të shtrëngohen kufizimet. Prej 1 marsit deri në 8 ose 15 mars, është parashikuar që në pikën e kalimit kufitar të KKV-s do të reduktohet numri I qytetarve që do të kalojnë. Nga 700 që është numri I lejuar deri më tani do të shkojë në 400 në ditë. Greqia do të komunikojë masat e reja anti-Covid ditën e hënë nga ku pritet të shtrëngohen kufizimet. Prej 1 marsi deri në 8 ose 15 mars, është parashikuar që në pikën e kalimit kufitar të KKV-s do të reduktohet numri I qytetarëve që do të kalojnë. Nga 700 që është numri I lejuar deri më tani, do të shkojë në 400 në ditë. Po ashtu, edhe ditët e karantinimit për personat që do të rezultojnë pozitiv do të zgjatet nga 7 në 14 ditë. Mësohet gjithashtu se orari I lëvizjes pritet të reduktohet duke lejuar qarkullimin 12 orë në ditë, prej orës 7 deri në orën 19. Për të gjithë personat që do të hyjnë në Greqi, përjashtuar shtetasit shqiptar, testi I shpejt Covid do të ndërmerret edhe tek shoferët e kamionëve, të cilët kanë qenë të përjashtuar deri më sot. Kujtojmë se pika doganore e KKV-s është e vetmja pikë nga ku lejohet kalimi për në shtetin fqinj. Pasi kapshtica prej kohësh ka ulur traumë për të gjitha mjetet, reduktimi I numrit të kalimit do të sjellë kaos tek shqiptarët të cilët kalojnë në këtë pikë, pasi që prej fillimit të pandemisë emigrantët janë përballur me radhë të gjata në anën tjetër të kufirit. Një automjet është djegur pothuajse plotësisht gjatë natës në fshatin 6 bashkia Sarand. Një automjet është djegur pothuajse plotësisht gjatë natës. Automjeti tip Benz me targ SR 6605B ndodhe I parkuar për para një biznesi në fshatin 6 bashkia Sarand. Shkaku I djegjes ende nuk dihet, policia e cila ndodhet në vendngjarje ka nisur hetimet për të zbardhur shkakun e djegjes së mjetit dhe gjetur autorët. Ilir Meta tha se do e thras edhe njëherë tjetër popullin nëse vëren se drejta e tyre po shkelet, por a gëzon mbështetjen e popullit presidenti. Ilir Meta tha se do e thras edhe njëherë tjetër popullin nëse vëren se drejta e tyre po shkelet. Meta u shprej gjatë konferencës me gazetarët se fajin e ka opozita që e mësoi Edi Ramën të bëjë zgjedhje vetëm, por paralajmëroi se në rast se ky gabim përsëritet, do të jetë vetë ai që do të ndëshkojë çdo parti. Por a gëzon mbështetjen e popullit presidenti? Ne kemi pyetur sot qytetarët e Gjirokastrës nëse janë gati të I përgjigjen ftesës së Metës dhe ja se që thonë ata. Meta më mirë dhe vej vetë brënda të mos arrestojnë këta. Përveç, a që hajdut, a që kriminelli, a që të gjithave gjërave. Pra daja, a I duhet të kishte ikur ose të kishte ndërhegje të mos arrestojnë atje në presidencë. Saliu, Meta, Luli, këta janë njerës të mbaruar. Meta... Të vej drejtim gjykatës, atje ka vëndin. Nuk ka vënd tjetër ku të futet. Na popullin njërë nuk fiton të këta të ishtë ma shvesh. Nuk dua që të asho me sytë të the. Po, me ta më bronë partire tia, molesina, të prapta dhe vej, dovej, nga dovej, të prapta dhe tëja, dovej. Presidenti Ilir Meta ka njoftuar së fund mi hapjen e një portali për të denoncuar presionet zgjedhore, ka shpërsuar retorikën politike duke deklaruar se do të fshi banditët, ndërsa bashk me bashkëshorten Monika Kremadhi kanë shprehur që të dy ambicien për të drejtuar ministrinë e brendshme nëse opozita vjen në pushtet. Po sa I besueshëm është Ilir Meta me pet kuneri antikrim. Faktet dhe një sag dëshmish konfirmojnë se Ilir Meta është një ndër politikanët më të implikuar në Ballkan me njerëzit e botës së krimit, korrupsionit dhe pastrimit të parave. Një person I shpallur në kërkim për vjedhje është arrestuar ditën e sotme nga policia e Gjirokastrës. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Gjirokastër, në vijim të punës për kapjen dhe vënien për para përgjegjësisë ligjore të personave të shpallur në kërkim, bën të mundur kapjen dhe ndalimin e shtetasit VK, 20 vjeç, banuës në fshatin Valare, Gjirokastër, të cilit, gjykata e rrethit gjyqësor Gjirokastër I ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg, për veprën penale vjedhje. Pasi ky shtetas në nëntor të vitit 2019 në fshatin Valare, ka vjedhur një sasi të konsiderueshme lekësh në banesën e shtetasit IJ. Materialet I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Në Moton, Drejtësi dhe Liri ka filluar protesta kundër vendimit të gjykatës penale për rastin Monstra. Protestuesit u grumbulluan në Çajir dhe vazhduan rrugën drejt gjykatës dhe më pas edhe para qeverisë.
Nën moton, drejtësi dhe liri ka filluar protesta kundër vendimit të gjykatës penale për rastin Monstra. Protestuesit u grumbulluan në Çair dhe vazhduan rrugën drejt gjykatës dhe më pas, edhe para qeverisë. Protestuesit brohoritën, pa drejtësi s'ka liri, bashkohuni me ne. Po shtradhëtarët, liri popullit, protestës për rastin Mostra, ju bashkëngjitën dhe familjarët e Almir Aliut, voglushit nga Kumanova për rastin e të cilit të hënën në Kumanov protestuan dhe kërkuan rigjykim të rastit, dëm shpërblim si dhe lirim nga akuza të tre familjarëve të Almirit. Organizatori protestës, Bedri Ajdari, ju drejtua policëve për hapje të rrugës duke ju ofruar dhe dokumentin me të cilën kanë paralajmëruar protestën, ndërko ju bëri thirje dhe protestuesve për qetësi dhe durim. Ne po kërkojmë drejtësi dhe nuk po kërkojmë mëshirë. Virojnë rrugën të drejtojnë i qeverisë ashtu si që kemi planifikuar. Ju lutem, sot neve nese juve që gjithë të ndonë. Me këtë sistem, me këto institucione, gjithkush mund të jetë i paditur dhe me një dëshmitar të rrezikuar në Sojza mund të përfundojnë në burg të përjetshëm. Mas nuk është a të buktu për të mbrojt krimin e organizuar, por pikrisht janë mbledh për të luftu krimin e organizuar që po bëhet në për institucione me aminin e qeverisë. Pra, edhe njëherë, ju lutem që të mos eskaloj situata, liroje një rrugën, kush është përgjegjës për policët, ne të reagojë dhe ti tërheqe nga rruga, mund të monitorojnë protestën, mund të mos lejojnë provokime, mos nga asnjëra fal, ne ta monitorojnë, vetë na përcjellin, deri te qeveria e Maqedonisë. Merë një vendim në afat prej 10 minutave, ju lutem. Ore shumë të finu të tre. Ka kanë ledu, si. Populli dashur, qile durim fash, se ne jemi në të drejt. Ju lutem, ju që na kemi nderu me pjesëmarrjen tuaj. Të keni durim, sepse këto kanë dalë pikërisht me na provoku dhe me nxit revolt apo paknaqësi eventuale me pasojat të papara. To janë të paguar për të ne këtu. Po edhe qëndrimi jo në është tillë, edhe ne dhe të qëndrojmë. Bosh diktatura! Revolucioni Laraman kishte një tjetër qëllim, jo këtë për të nxjerr policët në rrugë. Revolucioni Laraman ishte për të reformuar institucionet dhe jo për të blokuar rrugët. Let ata ishin që hedhnin gur, hedhnin ngjyra, hedhnin vesk e gjërat të tjera. A vale kishin qëllimin vetëm për të ardhë në pushtet. Pra, ju që jeni në ndikimin e prorëve të juaj, ju lutem të na hapni rrugën. Qëllimi jonë është të lexojmë një mesazh para qeverisë dhe do të kthehemi në mënyrë paqësore. 8 persona janë shoqëruar në polici dhe akoma po punohet në rastin, thonë nga Ministria e Punëve të Brendshme, ndërsa 7 polic janë lënduar në protestën e sotme për Monstrën. Një konflikt mes dy familjeve në Gjirokastër ka gjeneruar deri në urdhër ekzekutimi për mbarimor. Shkaki i konfliktit është një banesë trekatshe. Ligji numër 9235 i miratuar më datën 29 korrik 2004 për kthimin dhe kompensimin e pronës vijon të shkaktoj konflikte të her pasershme në vendin tonë. Dy familjet Shuberi e Sinani për shkak të tij po vuajnë pasojat e këtij ligji duke u konfliktuar për herë të dytë mes tyre deri në urdhra ekzekutimi përmbarimor. Neve kemi 3 vjet në procese gjyqësore, prokuroria, domethënë në gjykat, neve kemi hapur 2 gjyqe me ZRPP në Gjirokastër dhe me entin e banesë
banesave, nuk kam hapur, kam hapur për të privatizuar banese. Nuk kam hapur unë gjyq me pronarët, si një fare pronarët kush janë. Pa letret, u futën me avokat, me gjyq dhe unë harita do me thënë dhe jam në gjykatën e lartë. Nuk kam barë fort dhe prer apeli që këta të bëjnë ekzekutim. Jam në gjykatën e lartë në Tiranë. Unë jam në dy procese gjyqësore. Në gjyqin apelit administrativ Tiranë që unë kam fituar dhe mua më kanë rëzuar vetëm sigurimin e padisë, por prokuroria kanë dhënë konkluzionet që prokuroria nxjerr një përfundim hetimesh që hetimet kanë mbaruar, përfunduar dhe dosja sot vetëm në gjykatë e paregjistruar. Vendimi 145 në ZRPP Gjirokastër është e paregjistruar si pronë dhe është e falsifikuar. Megjithatë, unë kam zhvilluar dy gjyqe për këtë që akuzojnë ata dhe të dy gjyqe të në shkallën e parë edhe në apel mi ka dhënë të drejtë mua si pronar gjykata. Prokuroria ka bërë shumë gabim se dokumentat janë të rregullta. I kam marrë dokumentat nga zyra e regjistrimit dhe ja kam dhënë të njësuara. Kur zyra e regjistrimit të jep dokumentat të njësuara nga originali, do me thënë është tepër e sigurt në hipoteka. Me gjitha ta, këto janë pretendimet e tyre, gjykata pardije në datën 24 kishin prisni këta të zhvillohet gjyqi, edhe gjyqi po ja urzoi pretendimin e tyre. Do me thënë jam djali i kësaj shtëpie. Në vitin 1994 kam marrë në komisioni i thimit të pronave, kam marrë vendimin numër 145 17/4/1994. Me këtë vendim, hipoteka në vitin 1995 më ka regjistruar shtëpinë, edhe më ka dhënë vendimin e regjistrimit të shtëpisë në dorë. Edhe shtëpia është regjistruar deri në vitin 1995. Tani, me këto procedura ne jemi drejtuar bashkisë, u drejtuam pjesëtarëve të familjes që të largohen nga shtëpia. Në 2013 bashkia na ka dhënë një vendim për dorëzimin e pronësisë për këtë familje. Edhe ajo nuk u bë sepse nuk kishte ku të shtrehonte. Megjithatë, prap doli në vitin 2012 doli vendimi i qeverisë. Vendimi i qeverisë thoshte, ata që kanë zaptuar shtëpitë e ish pronareve duhet të dalin automatikisht pa kundërshtim në gjykatën kushtetuese për të arrëzuar këtë vendimin e qeverisë. Gjykata kushtetuese e lanë në fuqi. Do me dhenë, këta duhet ishi larguar me vedashje. Në 2018 enti banesave bëri vendimin për lirimin e shtëpisë. Edhe konkretisht kam 3 vjetë që nuk ekzekutohet urdhi ekzekutimit. Me gjithatë, me instancat që janë në shtetit shqiptar, jam drejtuar, edhe të gjithë më ka dhënë të drejtë. Edhe ka dhënë urdhër tani o të kryet kjo, o do mbaj përgjegjësi kush e ka atë përgjegjësi. Konflikti për pronë është një ndër shkaqet kryesore të mosmarrveshjeve me karakter gjyqësor, që nga fillimi i viteve 90 në Shqipëri, shumë persona ende në dyert e gjykatave për drejtësi, e të tjerë në tentativë për të rimarë pronën kanë humbur edhe jetën. Ministria e Brendshme ka njoftuar ditën e sotme të gjithë qytetarët të cilët duan të aplikojnë për kartat e identitetit, se zyrat e aplikimit do të jenë të hapura edhe këtë të shtunë. Ministria e Brendshme ka njoftuar ditën e sotme të gjithë qytetarët të cilët duan të aplikojnë për kartat e identitetit, se zyrat e aplikimit do të jenë të hapura edhe këtë të shtunë. Sipas ministrisë, riaplikimi për karta identiteti apo pasaport mund të bëhet në çdo zyrë pavarësisht vendbanimit. Ministria e Brendshme njofton qytetarët se të gjitha zyrat e aplikimit për karta dhe pasaporta biometrike do të jenë të hapura edhe sot në datë 27 shkurt 2021. Ministria e Brendshme fton gjithë qytetarët që u ka përfunduar
fati I vlefshmërisë së kartave të identitetit, të kryejnë sa më parë procedurat për rinovimin e saj. Përmes kartës së identitetit përfitojnë shërbime online dhe fizike, por edhe mundësinë për të votuar në zgjedhjet e 25 prillit. Rikujtojmë se riaplikimi për kartë identiteti mund të bëhet në çdo zyrë, pavarësisht vendbanimit. E gjithë procedura merr vetëm pak minuta. Mjafton kuponi I bler në postë dhe të paraqitesh në zyrën e aplikimit me kartën e identitetit të skaduar, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Brendshme. Mbi 800 mijë shqiptarë u ka skaduar ose u skadon karta e identitetit para zgjedhjeve të 25 prillit. Për këtë arsye më herët opozita ka bërë një kërkesë që kërkon shtyrjen e saj deri më 30 prill. Një kërkesë e tillë për kryeministrin Rama qëndron e përpasoi shprehur se do të merret parasysh. Një kërkesë e tillë ja ka bërë Ministrisë së Brendshme edhe KQZ, teksa pritet që të merret një vendim kur kanë mbetur edhe pak javë nga zgjedhjet. Do të ndalemi tashmë tek arena ndërkombëtare, një zjarr masiv ka përfshirë një zonë industriale të Compton, Kaliforni, ku nga flakët e mëdha nuk kanë shpëtuar as disa struktura dhe autobus. Një zjarr masiv ka përfshirë një zonë industriale të Compton, Kaliforni, ku nga flakët e mëdha nuk kanë shpëtuar as disa struktura dhe autobus. Sipas informacioneve nga zyrtarët, ekipet e emergjencës menjëherë shkuan në skenën e ngjarjes afër rrugëve Santa Fe dhe Banning menjëherë pas orës 4:30. Nga ajo që u bë ditur, kompleksi tregtar përfshinte një kompani dyshekësh, obor paletash dhe mjete transporti. Zjarri si fillim u përhap te dyshekët dhe më pas përfshiu dhe zonën e autobusave. Struktura të shumta u shndërruan në rënoja, të paktën një dyzin autobusësh u dogjën, disa transformator thuhet se shpërthyen dhe linjat e energjisë u rrëzuan, ndërsa zjarri vazhdonte të tërbohej. Flakët dhe tymi mund të shiheshin nga disa milje larg. Katër persona kanë humbur jetën në një liçen të ngrirë në afërsi të një qyteti në jug të Suedisë. Katër persona kanë humbur jetën në liçenin e ngrirë Valsion në afërsi të qytetit Jönköping në jug të Suedisë. Zëdhënësi I departamentit të policisë në Jönköping, Bjorn Oberg, për agjensinë e lajmeve TT bëri të ditur se trupat e katër meshkujve të moshës 65 dhe 75 vjeç. Ata kanë rënë në ujë dhe janë mbytur prej thyerjes së akullit. Oberg tha se përpjekjet e shpëtimit filluan si rezultati I denoncimit nga ana e të afërmve të viktimave, duke shtuar se aktualisht nuk kanë informacion sepse personat në fjalë shkuan mbi liçenin e ngrirë. Arti kërkon guxim, kreativitet dhe dashuri për të bukurën dhe duket sikur 90 vjeçarja e ka një kombinim të gjithave. Arti kërkon guxim, kreativitet dhe dashuri për të bukurën dhe duket sikur 90 vjeçaria çeke ka një kombinim të gjithave. Anezka Kasparkova ka vendosur të shndërroj fshatin e vogël në të cilin jeton në një galeri arti duke pikturuar pasionin e saj. Ajo pikturon muret e bardha të qytetit me lule të madhësive dhe formave të ndryshme me ngjyrën e lirisë, ngjyrën blu. Unë jam një artiste, ka thënë Kasparkova për mediat çeke. Kjo është një provë se mosha është vetëm një numër dhe se arti nuk ka rregulla dhe kufi. Përdoruesit e platformës TikTok kanë ngritur humorin në një nivel tjetër. Ata kanë arritur të transmetojnë një alarm të rrem të BBC News në televizionet e në shtëpitë e tyre dhe më pas duke filmuar reagimet e prindërve. Përdoruesit e platformës TikTok kanë ngritur humorin në një nivel tjetër. Ata kanë arritur të transmetojnë një alarm të rrem te BBC News në televizionet e në shtëpitë e tyre dhe më pas duke filmuar reagimet e prindërve të tyre. Ditët e fundit është bërë virale një video e një nëne britanike e cila shpërthe në të qara kur dëgjon lajmin. Djali mashtron të ëmën duke e bërë të besoj se mbretëria e bashkuar është në nësul mbërthamor. Iri u e kishte menduar gjithçka në detaje. Madje televizori ndërpreu programin duke dhënë një lajm shumë të rëndësishëm, bëhet fjalë për një paralajmërim të një shpërthimi të fuqishëm. Shon Peret, që ka mbi 250.000 ndjekës në TikTok, filmon të ëmën e cila me frikë të madhe dëgjon paralajmërimin ku qytetarët urdhërohen të qëndrojnë brenda shtëpive të tyre. Të gjitha linjat telefonike janë shkëputur përkohësisht, thuhej në njoftim, dhe të gjitha autostradat dhe aeroportet janë mbyllur për përdorim ushtarak. Me zhvillimet nga arena ndërkombëtare kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.